Kaldaja me gaz është vënë në funksion në shkollën nëndjeçare të fshatit Vinçan, duke siguruar kështu ngrohjen për sezonin dimëror. Ajo u instalua pas rikonstruksionit të godinës ekzistuese për të siguruar kushte më të përshtatshme për zhvillimin e mësimit në të. Drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve mbështetëse të arsimit dhe qerdhes, Ylli Musaka, bën me dije se nga institucionet arsimore që ata furnizojnë me lëndë ngrohse, nuk ka pasur ankesa për mungesë të saj, ndërkohë që bën me dije se në shkollat e fshatrave të thella është bërë furnizimi me gjithë sasinë e lëndës drusore të planifikuar për periudhën e dimrit, kjo për t'i paraprirë situatës së motit. Institucionet e arsimit parauniversitar në Bashkinë e Korçës nuk kanë pasur probleme për sa i përket ngrohjes gjatë kësaj periudhe. Kjo Maria ka siguruar lëndë ngrohse për fazën e parë të shpërndarjes, ndërkohë që prej ditës së hënë do të nis ndarja e sasisë planifikuar për sezonin janar-mars. Janë 16 institucione të cilat e sigurojnë ngrohjen nëpërmjet kaldajave me naftë, 6 me gaz dhe 37 institucione ngrohen me soba me druzjari. Nxënësit e njërës prej shkollave në qytetin e Korçës shprehen se nuk kanë probleme për sa i përket ngrohjes nëpër klasa. Ne gjithmonë 2 orë na ndezë, që në 10 deri në 12, pastaj që në 12 deri në 2. Është mirë në klasë, qëndroni të vërë? Po, qëndrojmë. Rini pa gjupa? Po, pa gjupari, me zhëngrotë. Kur në ym ne, na japin. Rini rahat në klasë, është ngrotë? Po. Rini pa gjupa në klasë? Po. Deri diku, nuk mund të them që ngroja është e plotësuar totalisht. Kaldajat me naftë dhe gaz në përshkolla qëndrojnë të ndezura 4 orë në ditë, ndërsa në kopshte për 5 orë. Për sa i përket sobave me dru, normativa e argjimit të lëndës drusore e planifikuar është 6 metër stër dru për një por. Në total janë 80 institucione të arsimit parauniversitar që furnizohen me lëndë ngrohse. Ndërmarrja e shërbimeve mbështetëse të arsimit dhe qerdhes ka siguruar dhe një fond shtesë në rast se do të nevojitet më tepër sasi.